Juve si po ju shkon? Mirë? Mirë, punojmë. The best. The best. Duket. Do diskutojmë pak për flokët. Perfekt. Sepse ka ardhur momenti që të bësh një seancë 2. Ka marrë bashkë me Drinin me makinë. Do të marrim tani, do ikim direkt mbjellësh flokët. Jo, më shumë për të sqaruar, sepse ka filluar Castro, është unë i kam shumë mirë, edhe po na bën çike dhe do shpjegojmë pak kur nevojitet 2 seanca, pse duhen 2 seanca. Për rasti im realisht nevojitet 2 seanca. Gjithmonë kur harrojmë si kanë qenë përpara dhe shumë vetë harrojnë si kanë qenë përpara, realisht dhe për këtë arsye është e nevojshme të bëjmë një lloj konsulte, po themi një diskutimi bashkërisht për të sqaruar edhe më gjerë pjesën pse për shembull Castro i ka shumë mirë me një seancë dhe kur është e nevojshme të aplikohen 2 seanca. Në fillimet tona kur kanë filluar këtë punë ti e di shumë mirë, është shumë e vështirë të shpjegoj dikujt seanca parë, seanca 2 çfarë është mbjellja e flokut, është diçka që bëhet normalisht, që bëhet aplikohet në mbar botën. Mund të kem pas dhjetra shok ose njerëz që më kanë pyet në rrjetet e mia sociale, edhe që kanë ardhur dhe u kanë konsultuar aty. Dhe sinqeriteti, sidomos kur i keni thonë nuk bëhet. Jo që është për të vlerësuar. Po bravo i qoftë. Realisht bravo i qoftë. Bravo i qoftë. Ajo është ne mundohemi mos të kemi klient pak naço, po s'mund të arrish ti thosh çdo kujt. Pra, janë rastet me ndërhyrje në zemër, me diabet, që është vetë si procedura jo nuk ka asnjë lloj rreziku, por rikuperimi mbrapa për personat që vojnë nga diabeti është shumë herë më i vështirë. Dhe prandaj është domosdoshme një konsultë. Konsulta është falas. Ne ofrojmë 2 forma, ofrohet si konsultë online, si konsultë fizike në klinikë. Është zyra jonë në Prishtinë, kemi filluar bëjmë edhe në Itali pjesën e konsultave për personat nga Italia. Asistencën që ne ofrojmë mbas mbjelljes flokëve, është një pjesë shumë e rëndësishme. Shumë persona kur na pyesin çfarë janë mjekët, i themi kemi mjekët turq nga Turqia, thotë ok, do ikit i bëjnë në Turqi. Ti mund të shkosh në Turqi, po çfarë ndodh mbas mbjelljes ku kthehesh në Shqipëri ose mund ta bësh diku tjetër jashtë, nuk ka rëndësi shteti ku ti e bën, po ku kthehesh në vendin tënd ke nevojë për asistencë. Më kupton, duhet të jepen udhëzime, gjëra, ne të asistojmë kudo që ti jesh. Është një numër WhatsApp-i që për çdo pyetje fatmirësisht duke qenë mikrokirurgji ti thjesht dërgon një foto dhe asistenca ofrohet. Unë jam fans i Blej Shqip. Unë jam fans i të suportuarit të bizneseve vendore, edhe më vjen shumë mirë që keni arritur sukses të jashtëzakonshëm brenda dhe jashtë vendit. Dhe sinqerisht ja këshilloj të gjithëve, sidomos meshkujve, që sa më parë t'i bëjnë. Ne meshkujt realisht nuk është se kemi, edhe në diskutime kur bëjmë gjithmonë, është çështja për shembull, them unë nuk mund të flas për dikë që merr vendime për mbjell flokët sepse i kam flokët. Dhe nganjëherë përdoret edhe si me shaka, si me batut, pjesa e mbjelljes. Kishim një klient nga Amerika, shqiptar që jetonte në Amerikë dhe u rriti gjatë sezonit verës. Kaloi nga klinika dhe tha qukur mbolla flokët, tha ka filluar me cën biznesi më mirë. Po çfarë fletë më ndo gruaja më tepër, më ndo vesa më tepër. I dukem si më i rinum. Ajo që është më bukur, djali im nuk më mban më mend pa flokë. Po është e vërtet, ndodh me shumë persona, ndodh. S'më mban mend pa flokë, dhe kur i tregoj fotot e vjetra, ky je ti. Shumë e vërtet. Shumë e vërtet.